Përshëndetje të dashur nxënës. Me mua Fikri Robaj, mësuese klasës së 4, do të shpjegojmë një orë nga lënda edukatës shtetare me njësinë mësimore ndërtimi mjedisit. E keni në faqin 101. Rezultatet e pritura. Pra, nxënës i dashur, në fond, ti përshkruan pejsazhin e natyrës, krahason pejsazhet e kaluarës me të sotmën, si dhe dallon mjedisi natyror nga mjedisi i ndërtuar. Ndërtimi në mjedis në fshat, qoftë në fshat apo në qytete, ka filluar shumë herët, sepse është dhe detyrë, nevojë dhe domosdoshmëri për jetën dhe të ardhmen e njerëzit. Ndërtimet ndodhin çdo herë në çdo kohë. Megjithatë, është shumë e rëndësishme dhe nevojshme të dimë se kur dhe ku të ndërtojmë. Qëllimi është për të ruajtur mjedisin natyror, i cili ka shumë të mira për jetën e qenieve të gjalla. Në këtë fotografi kemi paraqitur një peisazh natyror. Shikoni fëmijë, vëzhgoni me vëmendje për pak sekonda, sepse më pas do ta rikthejmë. Ndërtimet ndrojnë apo ndryshojnë pejsazhin e natyrës. Ky pra është një pejsazh natyror, ndërsa tjetrin që paraqesim është pejsazh ndërtimor. Pra siç po e shihni dhe ju fëmijë të dashur, pejsazhi natyror është ai që është i krijuar nga natyra, ndërsa pejsazhi ndërtimor është nga puna e njerëzit, por e cila ndryshon tërësisht pamjen e natyrës. Varsisht për ndërtimeve, bëhen edhe ndryshimet. Pejsazhet, po ashtu, janë shumë karakteristike dhe janë një inspirim për artistët, ata përmes pejsazheve në vepra e tyre shprehin artin. Shtrohet pyetja, a mund t'i lexojmë pejsazhet? Dhe si mund t'i lexojmë? O rikthyem sërish te pejsazhi më hershëm. Mund ta përshkruajmë pejsazhin për shkak se shpeshherë në vend se të shkruajmë pamjet, siç është kjo pamje kaq e bukur, ne mund ta përshkruajmë me bukuritë e saj dhe ky pejsazh flet pikërisht për stinën e vjeshtës, e cila është një stin shumë e bukur, ka ngjyra të ndryshme. Pemët janë në mënyrë të çrregullt, se cila në vendin e vet dhe ka një pamje të mahnitshme për shkak të ngjyrave të ndryshme. Në pika shumë të shkurtra është përshkruar, por megjithatë ju mund ta përshkruani shumë më gjatë këtë pejsazh kaq të bukur. Gjithashtu, edhe kjo fotografi flet për dy pejsazhet, ajo e natyrës që tha më herët dhe ndërtimore. Me thonë, në gjysmën e saj shihet pejsazhi natyror dhe gjysmën tjetër shihet pejsazhi ndërtimor i të cilin e ka ndryshuar vetë dora e njeriut. Shumë njerëz pëlqejnë të jetojnë në mjedise sa më natyrore. A thua pse? Sepse mjedisi është më i pastër, mbi zotron qetësia, jeta është e shëndetshme. Dhe shumë arsye të tjera. Dhe ty shtëpije, vizatoni një pejsazh i cili ju pëlqen. Faleminderit, miru pafshim.